Prej 10 vitesh, ky i ri është konsumator i drogës dhe tashmë ka më shumë se një vit që po lufton për ta braktisur atë, duke u trajtuar pranë qendrës Aksion Plus. Jam i vendosur të fitoj betejën me drogën, shprehet ai, dhe kam shumë dëshirë të bëj jetë normale. Ai tregon të gjitha peripecitë që ka kaluar që nga nisja e drogës në moshën 18 vjeçare dhe deri më tani, në momentin kur vendosi të mos konsumoj më pluhurin që i mori vitet më të bukura të jetës. Sa vite ke që përdor drogë? 10. 10 vite? Po. Pa shkëputje? E kam lënë 2 vite, e njësa prapë. Tani sa kohë ke që trajtohesh pranë qendrës Aksion Plus? Kam 1 vitë. Si të duket vetja tani? Ndihesh më mirë? Më mirë, po. Dozën e metadonit ka ardhur duke ulur? Po, e kam ulur. Si a bën që të mos joshesh më nga droga? Po, s'para të vizri në shpi, nuk. Sa pi do një kafete, në shpi nuk. Mos kesh kontakte me njësë të tjë. Është nevojë psikologjike, apo ta do trupi, është dhe fiziologjike? Po, të dyja. Po, më shumë është mendore në mendje. Familia jote është në djeni të këti problemi që kezi? E kam arveq, se do zo, koptovesh. Si e merje drogën gjatë këture viteve? Jo, si e merje me hund, me injektoje, me shiring? Me të tëra lojt e kam pirë, me qëse kam pirë, me të djegrë. Me shiring, me hund. Po në fillim që kam njësë, me hund e kam njësë. Pastaj? Pastaj me shiring. Se zngopesh, do sa vinë trupi, kërkon më shumë. Cila është doza me madhe që ke marrë në një ditë? Sa të kemë, nuk se me. Sa të kemë, vajtë të lekake. Kure kuptove që ishe i varur nga droga? Po bërë, se në film se kuptonë, se në film të duke si qef, e nuk e kuptonë, pasaj kure së mund të lupin që ke dhimbja, atër e kuptonë që është e vështirë. Ke dhe probleme shëndetësore, besë? Me hepatite, me këto. Mikosh? Po jo, dhe unë e kam të lejtë, se kam do një kështi. Tani që merë dozat e metadonit, a me ndonë se do të dalësh nga varësia që ke taj drogës? Po të kesh vullnet, e ta ullësh. Javën e kaluar ka pasur mungesë të metadonit pranë qendrës. Si a bëre gjatë javës e kaluar për të plotësuar nevojën që kisha? Po, për të duruar si duron do qarë, do vesh të pish. Se tashi në kjo e kemi në metadoni, kemi të tërë. Po, në bëllë kjo, o në burk ose do zish qarë, së duron do të. Pra, ju riktheve drogës në mungesë të metadonit? Po, tjetër, s'ke gjëbë njërë si duron do të. Metadoni është e vetë mja shpëtim për ju? Po tani po. Diri sa ta lini plotësisht? Sa ta ulejt. Një këshill për të gjithë të rinë të sot, të cilët të nëzitur nga bashkëmoshatarët, nga miqtë e tyre, provojnë drogën dhe mendojnë se nuk janë të varur prej saj, ndërkohë që përdorimi për një kohë të gjatë si bën ata vartës. Cili është mesazhi që çon ti tek të rinjtë? Të triqen se asnjë sa zhvonë. Mjafton vullneti dhe dëshira për të dalë. Sejder, po patej sejder, që ti thua stop, s'ka gjë që sa ditë. Mendon se do t'ja dalësh? Po unë do përpiqem, pasaj, se di. Si ky i ri ka shumë, 70 përdorues droge vinë çdo ditë të trajtohen me metadon pranë qendrës Aksion Plus, tregon infermieri Gerion Shaqiri. Sa është numri frekuentuesve të qendrës Aksion Plus këtu në qytetin e Korçës? Këtu në qendrën e Korçës është rreth 70 veta, 80 veta, varet në varësi të situatës, domethënë duke dalë nga terapia një pjesë dhe fillon dhe ulet numri, hyn përdorues të rinj ose rikthehen pas disa vitesh që e kanë lënë, rikthehen përsëri. Sa të domosdoshme kanë marrjen e metadonit për të shkëputur nga droga e llojit heroin?
Atëherë, duke ditur që metadoni ose ndryshe është zvendësuesi i opiateve, është shumë i domosdoshëm për këto rastet e përdorjes ndaj substancave, kryesisht heroinës, dhe duke përdorur metadonin, ajo largon krejtësisht atë ndjesinë për të përdorur heroinën. Është zvendësues i menjëshëm i heroinës. Një javë më parë pati mungesë disa ditë të metadonit derisa erdhi. Si kanë bërë këta përdorues droge? Gjatë javës së kaluar, pasi ju përveç se ju jepni atyre metadon, keni edhe marrëdhënie, kanë përshtypjen si ecin ata me terapinë? Po patjetër, përveç se marrjes së medikamentit në qendrën tonë trajtohen duke qenë dhe psikologja e qendrës dhe unë bashkëpunim krijojmë dhe kontakte duke bërë biseda për trajtimin se si duhet të fillojnë të ulin gradualisht, të lenë pasojat që ka dhe nga përdorimi i metadonit dhe nga përdorimi i substancave. Dhe këtu kryesisht fillojnë që ben terapit, që i themin e, për të sensibilizuar dhe për të bërë uljen e preparatit. Por gjatë kësa jave që ka munguar dhe ata që kanë qenë në dozat ulta, më thonë që janë rikëtuje për sëri, sepse përveç se që është një si të thuash e domosdoshme për ta, sepse trupi tyre nuk e përballon dot, fillon ka dhimbje të gjithë trupit, ka mungesën e medikamentit, ata do ta zvendësojnë me përdorimin e heroinës. Mungesa e metadonit do t'i çonte këta të rinj, të cilët janë në tentativë për ta lënë drejt drogës. Da është domosdoshme që kjo qendër të mos ketë mungesa të këti medikamenti që u jep shpresë për të rifiluar jetë normale, e duke lën pas e rësirën ku ndodheshin.